Levne 1877. Një bateri artilleri sperandorake kishte qarë rëthimi në vendin ku ndodhe i krye komandanti luftës Osman Pashai. Adjutanti që vinte nga vendi luftimeve i kishte raportuar Pashai se një topgjin nga Kosova kishte goditur dhe kishte shpartaluar forcat ruse, bulgare e rumune, të cilat kishin avancuar afër pozicioneve të tij. Kush është topgjiu? Kishte pyetur ai. Sef Kosova e quajnë Pashaim, por është plagosur rënd dhe ka humbur njërin sy. Leta nisin përshërim dhe leta shpallin veteran të përjetshëm, kishte urdhëruar Pashai. Sef Mahmudin në Stambol e quanin Sef Kosova. Në Kosov, Sef Kosharja. Në Koshare, Sef Qorri.